Burimi. Arbur, tre gjëra. Shikon tension para zgjedhjeve, para vitit elektoral apo jo? Po, tre gjëra, e para. Më radh para njëherë i respektoni në mënyrë më absolute mendimet ndryshe. Ata që shpesh, ata që kam debat se paranë. Domthonjë që sot edhe të dy avokatrit të kenë një problem madhor me Berishën, e respektoj edhe e meriton Berisha, me atë që ka bërë Shqipërisë këto 3 dekada. Por, pika dytë, të lutem avokat, i dajet. Ja avokat, pa prova mos shkon në gjëra kaq të rënda, të lësh tani, të insinuosh. Prova. Ta mbaroj. Po merri më nuk e pe atë kallëp të dinamitit, pe as i pe. Ta mbaroj. 400 do janë 46 kg tritol. Avokate ta ta përfundoj. Ata duhen neve, se ata ta përfundoj. Ata kriminalë të ordinerë, po qoftë ata që bëjnë vrasje të paguara, ata nuk marrin tritol more. Ta lëm ta përfundoj. Vetëm gjeni makinat ata. Ta lëm ta përfundoj. Po, ma thuaj. Ta lëm ta përfundoj edhe kemë një herë fjalë. Po. Në këtë moment kur të hyn 400 kg asë më shumë eksplozivë në Shqipëri. Pako. Pako, 26 kg tritol. Të lësh të insinuosh që kjo është vepër e Berishës me thirrje nga balkoni si Trumpi me Kapitolin. Një kohë që ta mbaroj fjalim, më dëgjoj gjendën. Kur një situatë tepër të ndërë në Ballkan, kur Vučić dhe Serbia ka treguar në kaluarën që të kanë hedhur në erë në Shqipëri, në veri, shqyllat e solitarët në dinamit. Kur të në Shqipëri, mund të provokon një përshkallëzim më të rëndë situatës në Ballkan, të shkosh ti sot në këtë emision që dëgjojnë shumë njerëz, të thuash me garanci që tritol nuk që i Serbisë, po që i Berishës, e mbati pajisjen.